Në kohën kur 12% e popullësisë është e prekur me sëmundjen e diabetit, prejavësh mungojnë terapit insulinës. Nga shëqat e diabetikve thonë se në disa spitale, shtëpit e shëndetit dhe ambulanca, pacientve me sëmundjen e shëqerit nuk ju ofrohen disa loje të terapiva ambulare. Edhe pse mbulohen nga fondi shëndetësorët, pacientët mbajnë në pritje me pikat e fundit e insulinës. Mungesa e insulinës është të dy llojet, që një javë jo më gjatë. Filluam të solidarizohemi me ata që ju mungojnë duke i shkëmbyer përmes kontakteve telefonike dhe rrjeteve sociale. Nga barnatorët insulinës që janë nëpër institucionet shëndetësore, na thanë se do të ketë mungesë më gjatë, andaj kanë filluar të reduktojnë. Përkatësisht, ju jepen më pak doza pacientëve që t'i shpërndajnë në sa më shumë të tjerë. U shpreh Dime Velev, kryetari i lidhjes së shoqatave të diabetikëve. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se janë proces të plotësimit të tenderit të vjetër. deri në fund të vitit duhet bëhet shpallje republike për 2 vitet arshme për furnizimin e insulin dhe pajisjeve të tjera. Aktualisht personi kompetent Arsim Agushi i cili udhëheq dokumentacionin ka ministri thonës është në pushim mjekësor dhe për këtë arsye janë paraqitur ngecje edhe në shpërndarje në disa zona. Sipas të dhënave zyrtare 135 mijë qytetar janë të prekur nga diabeti, 600 prej tyre në moshën 18 vjeç në, në periudhën post covid janë diagnostifikuar dhe 8000 pacient me sëmundjen e sheqerit, kjo shifër ka rritur dukshëm nevojën për përdorim të insulinës dhe tabletave. Studimet klinike të endokrinologjisë thon se deri në vitin 2030 pritet që çdo 9 qytetar në vend të jetë i prekur nga diabeti. Për ndryshe, diabeti është një nga katër sëmundjet kronike më të shpeshta që ka prekur popullsinë e Maqedonisë.